Okej. Riçi. Let's see. Puth Puth dikën dikën let në let në buzë. buzë, Riçi. Puth dikën në let në buzë, Richardi, jepe. Po them, tani s'u kuptoj. Të dua. Ti puth një mashkull, një Po femër. Richard, ku të duash? Po jo më femra sidomos. Let në buzë, ku të duash? Dustin. Ha, Me Marcel. Okej, ha. Po lehtë, lehtë, ëh. A më puthje amikevole. Ah, bravo. Mirë. Po Megin e lyf, Megin, se të tha, po të ka të dua, e bre këshu janë. Megin e lyf, të marrë të muti shalë, sa s'di për vetë tua, një herë që uja pur pendia rreskun e zgjedhjes në dorë, vetë e zgjedh Marcelën, o budalla. Marcela aty kishte dalë Megin e lyf, Megin e Megin. Puthje amikevole, puthje miqësore, kështu lehtë, shkutap atyja edhe kishe puthur. Sa s'di për veten tuaj. O budallaj me brin. Lyfa, lyfa, prandaj them që lyf nuk di për veten tuaj. Marcelën, Marcela aty e kishe. Megin e lyf, Megin. Me det për juve. E hajde.